Po, për ne po analizojmë, si kurse erdhe ti në djeni, një raport Institutit të Studimeve Politike lidhur me performancën e Parlamentit Shqiptar të vitit të kaluar. Sigurisht janë disa gjetje interesante, si pas të cilit kuvendi nuk ka rritur të ushtroj kontrolin e pushtetit ekzekutiv, raporti është dhënë vëmendje gjuhës bullizuese të përdorur nga deputetët caktuar në seancat plenare. Në fakt janë një sër çështjesh që janë trajtuar dhe një vëmendje të veçantë është dhënë dhe performancës së deputetëve. Tani si gazetar që e ndjek pothuajse sa herë që ka parlament, sa herë që ka seanca plenare, duke ndjekur me vëmendje dhe me të gjitha detajet, si do ta cilësoje? Shiko, unë doja të bëja një krahasim edhe me sesionet parlamentare të viteve të mbashme, por edhe me legislaturat më pashme, legislatura 8, legislatura 9 e tjerë në vijim. Dhe do thoshe gjithmonë ata që shkëlqejnë ose që kanë shkëlqyer në sallën e kuvendit kanë qenë gjithmonë deputetët opozitar, sepse gjithmonë opozita ka më të lehtë që të shkojë tek problemet e njerëzve, ka më të lehtë që të ngrejë shështime, e ka më të lehtë që të ngrejë kauza. Dhe kështu ka qenë të paktën në legislaturat e kaluara. Mjaftoj të kujtoj një element që zoti Brushi për shembull doli në opozit me zotin Rama në vitin 2016 dhe konkuroi më pas edhe në zgjedhjet lokale, ka qenë një nga personat që mbante qelime shumë cilësore në sallën e kuvendit. Por gjithashtu dhe zoti Astin Patollzi ka qenë gazetar dhe shumë figura të tjera të opozitës, të cilët përshqyeshin për penën e tyre, por dhe mënyrën se si e përçonin më pas edhe të publiku. Mm-hmm. Për shkak edhe të situatave të brendshme ndoshta që ka opozita, unë shikoj që deputetët e opozitës shkëlqejnë, pra një pjesë, jo të gjithë, pra janë shumë mirë në fjalime, por janë pothuajse në adresim të problemeve të brendshme dhe jo më shumë në adresim të problemeve të jashtme. Do të thotë me qeverisën e zotit Rama. Dhe ky besoj unë kjo e ka penalizuar pak opozitën, që të mos shkoj tek problemet reale dhe të mos shkëlqejnë deputetët opozitës që kanë ndodhur në legjislaturat e mëparshme në sallën e kuvendit, dhe kjo ka bërë që të zbehet pak roli i deputetëve sidomos te kampi opozitar. Ndërsa për sa i përket kontrollit të legjislaturës ose të deputetëve të majorancës, lëmë të theksuar një fakt, ka disa deputetë që ju e thatë me të drejtë, të cilët nuk, ose dhe raporti i kanë dhënë me të drejtë që nuk kanë patur performancë të mirë parlamentare, por janë deputetë të cilët kanë marrë vota në elektorat. Disa prej tyre që janë departia kryetarisë kanë thyer hesni. Pra, mund të kujtoj për shembull një deputet me shumë eksperiencë, që është zoti Fatmir Xhafaj, ka thyer hersin në dhjetë e fundit të Partisë Socialiste dhe nuk është se ka mbajtur në një qëndrim të fortë në sallën e kuvendit, por me statuset e tij në rrjetet sociale ka patur disa qëndrime kritike me qeverinë. E njëjta gjë vlen edhe me zotin Orlando Rakipi, pra një tjetër deputet i Partisë Socialiste i ri, i cili ka thyer hersin, ka marrë shumë vota, por nuk ka patur një performancë. E kuptoj, po në fakt Arber tek të paktën me sa llogaritë që un po bëja në këto momente, nga 20 deputetët me nivelin më të lartë të efikasitetit, shumica e tyre gati 11, pra pjesa më e madhe janë të Partisë Demokratike. Po, është më lehtë. Kështu ka qenë pothuajse në çdo legjislaturë deputetët e opozitës shkëlqenin. Sepse është më lehtë të flasësh, më lehtë të ngrish probleme nga një anë dhe nuk merr leje. Gjithmonë partitë që janë në pushtet, gjithmonë janë më të organizuara, kanë një disiplinë më të madhe të brendshme dhe nuk ka nevojë për të folur shumë, madje kur ka probleme dhe të rriqen dhe nuk i bën interesant. Por unë do të thotë ndarësh atë tjetër aspekt që ka një lloj disbalance për sa i përket qasjes që do elektorati në letër dhe asaj që bën bujë mediatikisht. Ju kujtoj një tjetër detaj, sepse janë disa detaje që për mua duhen diskutuar edhe me të tjerët, që kemi disa deputet, që është zoti Petrit Vasili, që ka marrë vetëm 300 vota, ndërkohë është një deputet më aktiv të kësaj force politike, pra të Partisë së Lirisë. Pra, janë disa deputet të cilët ne i shikojmë në sallën e kuvendit, në rrjetet sociale, në media që janë shumë aktiv, dalin pothuajse çdo ditë, por më sa duket nuk janë aktiv në bazë, nuk janë aktiv në zonat e tyre elektorale. Dhe unë e shikoj si një lajm të keq, gjë, të sinqertë, sepse deputetët në fund të ditës nuk janë mbi njerëz, janë njerëz të cilët vinë nga kjo shoqëri. Janë njerëz të cilët përfaqësojnë shtetin shoqëror.
përfaqësojnë zonat rurale. Pra nuk është se të gjithë akademi, po se të jenë gjithë niveli lart të kenë gradë shkencore. Ata vinë nga zonat e tyre elektorale, përfaqësojnë fshatin, përfaqësojnë qytetin, përfaqësojnë qytetin, përfaqësojnë qytete të zhvilluara, qytete më pak të zhvilluara. Pra unë do ta shikoja pasqyrën e shoqërisë shqiptare. Pra dhe nuk pres që të kemi super deputet. Ata që janë deputet të përgatitur dhe të afër që bëjnë betejë, dihet që janë shumë pak, por janë një pjesë e cilë kanë një eksperiencë gjatë periudhës që ka qenë Partia Demokratike në qeverisje. E qartë. Këtu do doja e kuptoj. Mirë,